Teksa pas takimit të kandidatit për kryeministër nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, me Aleksandr Kasanov, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për Ballkanin Perëndimor, analistët ndryshëm bien dakord se Shtetet e Bashkuara i kanë dërguar mesazh të qartë Albin Kurtit me këtë lëvizje. Arbnosh Sadiku beson se Shëbaja do të bashkëpunojë me KD, që do të fitojë zgjedhjet e ardhshme në Kosovë, dhe takimin Hamza Kasanov e sheh si pjesë të fushatës zgjedhore të PDK dhe jo mbështetjes së Shëbaz. Mendoj se takimi mes Hamzës dhe Kasanov është rezultati lobimit të PDK-s për qëllime të brendshme elektorale, jo me kërkesë të Shëbaz, por nuk mendoj se Shëbaja ka patur qëllim t'i dërgoj mesazh Albin Kurtit për mes këti takimi, sepse historia ka treguar se Shëba ka mbështetur cilëndo parti që fiton zgjedhjet, deklaroj Sadiku. A i gjithashtu vlerësoj se në rrethanat aktuale vetë vendosja e Kurtit ka gjasa të bëj koalicion me Partin Demokratik Demokratike të Kosovës. Kurse politologu Ognjen Gogiç deklaroi se nëse Albin Kurti nuk është bashkëpunues me amerikanët, këta të fundit do të gjejnë dikë që do të jetë i tillë. Ai vlerësoi gjithashtu se ky takim është më shumë se një mesazh për Albin Kurtin, sepse SBA tashmë ka ndryhyr një herë në zgjedhjet në Kosovë. Gogiç u shpreh se nuk është e pazakont që zyrtarët amerikanë të mbajnë kontakte me lider të ndryshëm politik në Kosovë, sepse ata në përgjithësi kanë ushqyer elitën politike atje, me përjashtim televizjes së vetë vendosje, duke përfshirë kryesisht PDK-n. Megjithatë, ai vlerësoi se është e pazakont që Hamza të ketë takuar disa zyrtar, të cilët Kurti nuk i ka takuar deri më tani.